Unë i kom thonë. Ë? Unë i kom thonë edhe Selinit, edhe apet i them. Edhe 10 mijëra mu qu, në komunën tyme ta dashën më atë mirë si ta duhen. Pa marrë parasysh se sa të gjen kë e, që sa je me të e. Se unë e shoh ndrysh. Plak, puna është që këtu, ndryshe nga ty, ato nuk janë aq emotiv. Se ajo menon edhe sa do heci para. Thot po prisha me këte pastaj deri ku jam. Pastaj thot jo po më vjen keq se kemi qenë bashkë deri tani. Unë thash karta funit me u loz e atit, kur të vi pika veç thot jam i dashurum, se s'ka ç'a të lozi ma. Inshallah se bën atë punë. Po s'ka ç'a të lozi ma, ma thuj ti. Çdo prime është nënkuptu që ai e do. Që ai bëhet xhelos, bëhet përndjekës. Bëhet ç'a them dy unë, në çdo prime. Ti si e shef? Nga jashtë. A ka ndjenja i për atë apo jo? Për vet, për çata dhe kum vet. Për çata dhe kum vet. Po pra, ja ma thuj ti si e shef nga jashtë. A ka ndjenja ai për atë apo jo, sipas teje? Se dim ato. Me aq sa ke pa? Ka njerë menoj që është lunë shumë me to. Që është bë? Lunë me to shumë. Ama duhet kuptosh dhe këtë që edhe Selini është gocë e shkathët, po, shumë. Inteligjente, po. Edhe nuk është nga ato goca që lejon tjetrin me loz me të. Po. E pra. Unë ja thash dje, ju lojën e keni bë bashkë, deri më sot është. Ti ke pas rolin tate e ka pas vetin. Se ndryshe thash pse s'diti me largu burrën e huaj, me shmang gjithë situatat që bëjnë gjithë javën.